Universiteti Western Balkans ka nënshkruar një marrëveshje të veçantë bashkëpunimi me grupin e spitaleve amerikan për të ofruar 250 studentëve të këtij universiteti mundësinë për të qenë pjesë e programit EPIC në praktika të paguara në këto spitale që në vitin e parë të studimeve. Dekanja e studentëve të Universitetit Western Balkans, Irma Gjana, tregon se çfarë mundësish u ofron studentëve programi EPIC. EPIC është diçka që neve e kemi ka dalë si rezultati shumë kërkimeve dhe komunikimeve me persona të interesuar, institucione, punëdhënës, të cilët shikojnë një lloj boshlloku përsa i përket dijeve të studentëve në arsimin e lartë, në fushat ku Western Balkans operon, dhe si rezultati kësaj kemi menduar që këtë boshllëk neve ta përmbushim me anën e këtij projekti. Ky projekt ndihmon studentët që anën teorike që ata e bëjnë në auditorët e universiteteve, punës që ata bëjnë në laboratoret moderne të universitetit, ta gërshetojnë me praktikën në institucione reale. Është shumë i rëndësishëm, sepse Shqipëria në këtë momente ka dhe një hemoragji të profesionistëve, sidomos në fushat ku dhe universiteti operon, prandaj është shumë i rëndësishme që studentët jo vetëm të diplomojnë dhe të marrë një diplomë teorike, të dijeve teorike, por ata këtë teori të din të përkthejnë shumë mirë në gjuhën e profesionit. Lidhja e kësaj marrëveshje do të kontribuojë në zhvillimin institucional duke rritur dhe përmirësuar nivelin akademik dhe shkencor të mësimdhënjes dhe studimit. Ky bashkëpunim përfshin angazhimin e të dyja palëve për ofrimin e programeve në fushën e mjekësisë, shkencave mjekësore dhe teknologjisë, si në kuadër të kapaciteteve të personelit mjekësor të angazhuar në spitalet amerikan. Shefja e shërbimit okulistikës në Spitalin Amerikan 1, doktore e shkencave Teuta Haveri, tregon se çfarë do të përfitojnë studentët e këtij universiteti fal kësaj marrëveshje. Të atashuar me një profesor për katës, ata do të kryen praktikat të drejtuara dhe do të marrin pjesë në konsulta dhe trajtimet të cilat ofrohen pranë spitalit amerikan. Aktualisht jemi në klinikën e syve të spitalit amerikan numër 1 dhe ju i shikoni që jemi më së të paisur me aparaturat më të fundit të shkencës dhe kjo na lejon që të bëjmë diagnozën e sëmundjeve dhe trajtimin e diagnozave ndër më të vështira dhe operacione më të vështira për sëmundjet e syrit. Këtë gjë studentët do kenë mundësi ta shohin konkretisht dhe besoj se kjo është një mundësi akademike e shkëlqyer. Universiteti Western Balkans është një institucion me fokus të veçantë në mjekësi, shkenca mjekësore, teknologji, ekonomi dhe inovacion. Universiteti është themeluar në kuadër të bashkëpunimit të posaçëm midis grupit të spitaleve amerikan dhe spitalit Hygieia. Këto institucione spitalore janë më të mëdha dhe me cilësinë më të lartë që operojnë në sektorin e shëndetësisë në Shqipëri dhe në Kosovë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.